Mështëm një si në gjitha. Falim derit që edhe sot jë së bashku me ne dhe të flasim për psikologjinë e, e trektimit në Forex. Besoj që je balafaqëvun, pas të eksperiencës të ndë, në gogja shumë edhe me këtë pjesë. A e ke me ndu fillemesh kërje fut a, që do të akhet një ndikeme edhe aspekti psikologjik në trektim? Fillem kërje më hi, kuptovo që Po me ndu që këto vetëm duhet me ditë numrat edhe kur gjatë jetër, edhe mi aftan ti vish me fitu se diqka, po kur përbalet njeri me me minusat, atëherë ndërhyjnë edhe emocionet, ofta nga dhimbja kërje të humbë ose diska që e, e shqe që nuk ka bashkë e letë, nuk ka në robota si asë njoni, edhe nuk e kom besu që sa so mundet me pas në dikim, kjo pjesë. Qëfa rolje lunë psikologjia në suksesin e një trektimi në Forex? Psikologjia, mu i me thonë, është marën cishme se krejtë që ato vija, që ato numra, që ka na paka shumë i kemi faraqit e njave në kalune, përshka këse unë jemi bindën që nëse dy persona mësoj njëtë, e përdojnë aplikimin e njëtë, strategjin e njëtë, këtë shkoj njëtë, po mm -hmm. mënyra se që shragojnë dhe levizeve të regu të bëndë diferencën në gëzja shumë pe i njoni Dhe që më nëndaj që ta në të këmë thonë që dikur atë të të, të në punës, këtu ofë pjesë psikologike, pjesë atë jetër është sa je ofë për teknikë ose diçka, kësot në këtë fa menjërë. Mm -hmm. Nëse bëjmë një e krasim në mes të uh, psi, pjesës psikologike, mm -hmm. si dhe të rëndësisë të teknikave dhe analizave, mm -hmm. cële është ma e rëndësishme? Taftin, njëna njona pa tjetër në zbënë. Kjo, une, une, une këta atë qujë si, si puna fitnessit, për shambull të fitness në afta shkon një orë me bëgë po një së orë ki disiplinë mm -hmm. psikologjike, mos më ushqy, mos, mos më ushqy gabi, mos e duhet më ushqy mirë. Edhe të edhe këto afte një e aspekt. Në afta një orë ki pjesë teknike punë, të po këtë pjesë atë gjatë të në ditës, o pjesë psikologjike, që prap njona pa tjetër në zbanë, po që marën si ma shumë nëse e këshyëm në atë skemen e madhe, ka ma shumë mëndësi psikologjia se sa vetë kejtë këto pjesë tjera. Pra më mund me thone një për arsyve pëse dhe une kam një një sukses këtu o shko ku i psikologjisë. E në këta bëse shohin e vrej njërës gjatë videove ose diçka që bëj, mm. zakonisht këtë teme kam pak ma për qefi se sa numrat e kësutës. Zakonisht këtë, këtë kujtojnë që dhe numrat i du shumë, po është e kunder ta, ose më ndona me, me psikologjime me majtë mirë, kështë të më thonë. Po, e po, si reagojnë ndoshta ndështë edhe ata personat cilë mësojnë nga vetë paracitit të uaja në kanalit të nëzyrtuar në Youtube, si reagojnë vetë ata persona, a ju pysin ndë për këtë aspekt, a e dinë cë do mos trektarit të rinë që kjo është një pjesë shumë e rëndësishme? Um, Unë e fillim, aty kam dëbohën e dikur rrath 14 video janë këtë falas, legjerata kësot përmi 25 orë kështë do me mësu, mm -hmm. edhe në start videove, mas pari është videoja prezentuse, Me njëherë hyjë me video të psikologjisë, unë e trajtej si teme e parë që duhet një para e psikologjike para se me një këto. Se një për tema me matë rëndësishme, aty ku më spjegu në aftarë dhe vetëm tre libra, ku më bërë një së të shkurt, kështot edhe e ku më pasë po Sofit Beku, do më thonë, ashtë bërë vetëm tri temave psikologjike që i ku më trajtu ah. atë, që konë për shamëllë si mi apliku këto principet e libri të babaj i pasër, i varë, for is that, for that, ose compound effectit, ose di shka, janë dy tri spjegime që i bëj, edhe vëcë në ashtë pak që e kanë letëzu si informat, ja u ka letëzu ekstrem shumë pjesën tjetër masë. Kështu që une vetë videot, vetë mësime, të në herë të nisi me, me këtë tim, po, që është, me përmendim temen, është një apër i matër në cishme, vedo, pak këtë pjesën nuk mundë të asë një traktarën me pasë në një lejë suksesi me ne. Mm, po, si dikon dhe frika e humbjes në vendimarin e uh, traktarëve? Këto... Aja u ljargon frikën me këto... Uh, këto nuk i... Frika ofë e... diqka, që shumë pyti, frika ofë diqka se nuk largohet kur. Në më dhe njerës lëftojnë me i mund frikat. Në koft ideja ti me mujtë frikën se sohër që përbalë e me minusa, ki me pasë frikë. Ofë të pashmangshme, Uh, Unë i, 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 i shosh përshar njerës të thonë mi kontrolu emocionet, nuk ka shansë mi kontrolu emocionet, mund është mi menagju, një për menyrave, oh, nëse ki bo për shamo një humbje, dy humbje, menyra vetë më është nale laptopin edhe ik, dil, në bërë ndrua ambientin, jo kontrolu emocionin, po ndrysho ambientin, edhe mm. shpesh shërë këtë ndodhë që njerës për shamo fiksohen dhe një rezultati sa këtun, edhe mundon mi kontrolu, nuk ka shant mi kontrolu ade emocionet, mi mena gju po, po voli për i përvojës këtu në Forex, edhe vetë mja zhidhe ashtë që nëse jetu përbal me humbje, unë e si gjëraj, e ndodhë të, unë i shosh pesher njerës, për shaman i kanë 3-4 humbje, ose 5 humbje rrëdha, si mërna një dite, edhe janis me njerë i kap një farlej, depresionin një farlej, e angthi ashtu, do si mërgjumi e dim, kalzojnë, kështu, ama o ideja që në këto raste vis duhesh me largu, e, me nalë ose telefonin ose laptopin, mos me me traktu me to, mi bë disa back teste që janë ata që ushtrojnë din, edhe pak a shumë me rikuperu veten me me, me u shqetësu pak më nalë këtë fare aspekti se ndryshë zvon. Kjo është për pranje për mënyrave se çysh me u përball edhe mm -hmm. me gjithatë që mundet të më shkaktu, po nikosisht edhe me frikën apo jo. Fiks, friken prap, që shta, që shëtë nuk mund dhe të mundon, nuk ka shansë, në për njësa për eksperiencës për veti. Godja jam kështu i qetë, stabil, dhe jam, për nej shumë këtë drejtim, po prap, kur vje puna, mu përbalë ka njerë me humbje, edhe pëse kam 8 vjetë për hoj, mu mund dhe të më mdojnë, ashta 4-5 humbje mi pas rafsh, edhe fillan në mërë ajo, e vjetra, thamë, në ajo, veç e shka ka dalë, sa thamë, ashtë pjesë e mundet më ndodh 4-5 umbje, po prap muin edhe mu rikësi. Kështë që shpesh herë ndodh, du mi të regu që edhe në shlirë, edhe në mas 8 vjetë e eksperiencë, edhe mu më ndodhën këto sene, le mu diku i që ofshë në fillime që është të mangë shë atit. Po që shbojt në gjendja, po mundohem me uh -huh. kuptu gjendja në emocionalit të një trektari në Forex, ku një kësështë frigohet shumë të shtave prej veprimeve, prej situatave, prej tregjeve se qysh është lëvizim, po të njëjtën o anë dhe lakman. Këtë cilë është të armiku më i madhë? Unë prap, prapë, më shumë, shumë për këtë, prapë të e ma mirë është me tutë se sa me pas lakmi, këtë profesion. Se kërë ki lakmi, unë po foli për eksperiencës të me, kërë këmë pasë lakmi, u konë ma keqë, se jam tutë hitë qasë një pikë, edhe dëmë i këmë bëhë shumë logaristë të me. Në më i këmë bëhë për shkak se... Ka pas një jesë traktu me... Kom reziku ma shumë se sa që duhet. Kështu që një farëforme, unë e prapë thëma petë ma mirë është me pas ma shumë frikë se sa lakmi, po jo me kalu frika në atë nivellet që tim mos me vepru, mos me marë aksenë dhe veprim. Në me thonë se... Unë e shpesh i sho... E, ka persona që në një, i kanë gati, i ju kanë bunë një vjetë, edhe hala tutën me reziku 50 euro ose 100 euro me investu. Pëse se 5 ditë mësona, 10 ditë mësona në vit, nuk shkon për shkak se ditën e parë që kimu përballë me llogari reale, me parë reale, komo kon ditë tani. Sot do të çava non komo kon ditë tani. Mm -hmm. Edhe shpesh ai kjo që kuptoj çao tu traktu për mi në vit, në sot unë dëgju let janiz më një herë, çka thon më mirë 20 euro më mësu veten me çato 20 euro, që, që shkomnisa edhe vet me 20 fillim se sa me shku një vjetë dy edhe me pas frikë me hinë këtë sistem. Mas sa so kohëm do të me fillu të rektime? One si mas pari me, me ndjek një kurs një mm. onë, në kurs, në diçka. Nuk po thamë tonë në do më zda, po këfdo që këndo që shkojnë, mi më konë, ka së dush materiale në për internet. Në më thonë, ditë sot, ditë është veç e interesunë se shumë letë gjenë së dush informata. E, kisha thonë me startu me pak, besoj edhe më një muaj ja vlen me startu me shumë pak. Kur thon pak tham me, me provu me 50 euro, 20 euro veç me startu. Ë jo më apo po e jabu... dit. Do thon një herë më informu me që se ka po, persona nëmër si. Po, numër 1 një nda muaj të më informu me provu pak me demo, po. Atire, me provu me reale. Po jo më apo çu shaka boni shoku <laughs> jam i kalzë në rast. Çka ka Edhe i kum thon fillim, do i kemë mësuaj. Mund të më thon studenti po, von. Edhe dhe vi kanë tha, për du më janisë me mësu Ferexin, qa me boj, thash, po më rejnë nësja Ferexit, i këtonë, investoj 50 euro, këqyre, që shpo po përgatit të që kimi hupa të pare. Edhe dhe qa ndodh, a i vjenë që me thonë mas një ditë, dy, thë, vi kanë një hupa të ashtë të pare, që ka me boj, më thamë hup, një hupi, thash, së këmë thonë një hupë, po kapë mësa, gjatë procesit, edhe dhe, dhe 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 ta të kuptohem pak si, si sistem, se sa me dhe pru me vlevë ta matë më që... Me pas për asyshë në trektim në forex, edhe kime humbë, edhe kime fitu. Mi pranur të dhja. Absolut, nuk bën me e, shmang humbjen të mas një kohë, po fu ollë une të aftë mas të dhjetë të dvjetë, bëjbjen. E, humbja bëhë të mena gjushme. Në më thonë, unë e thamë si puna valës, du të me shku. Mi pas dy fitore, dy hapa për para, një hapë një pas më rapa. Kështë që një humbje me e pasë, dy fitore me i pas, është në regullë se ti mm -hmm. e të pasë progres. Edhe gjdo minus që realizohet në mënyrë në regullë si pasë strategjisë, duhet me trajtu si lej shpenzimi. Një farë forme, gjdo biznes e ka të minusin e vetë, a shalë e foreksi ka minusin e vetë, po duhet me trajtu si biznes. Po mm nësë -hmm. me Uh, nësë ndojnë pak tek lakmija, hmm. që është mundet me ndiku lakmia në trektimin e trektarve në Forex, edhe a mund të bëhat të mund kontrol me caktu të vetës sa so me lakmua? Që kjo pak problem, <laughs> unë e ceka ma e që kjo problematika ma amodës, aftem që një stekator me na e të folë nuk marankurë, se ka shumë detaje, lakmija nuk nëllët, as frika, po këto Forex si e ka një të mirë që të më vetë do më thonë, gjdo gabim që ti e bën, automatik të akëthen me mësim në treg. Edhe nëse ti ki pos fitimet më dhoja, unë mm -hmm. e une, një pjeroseve që rras konkret, unë vitin e parë këm pos dhe fitime, së këm dit me hu pëhes që më konë një për atë një në faklive që pa dit këm fitu. Sa so, ma shumë që fitoj isha veç vet ke lakmi, hala ma shumë të të rrit. Edhe Edhepse, të me thonë, me kontrolu 100% nuk ka shansë, po minusë është një përimësimeve që të mësën ma shumë dhe, Se kur e kapë një minusë të madhë, mas një lakmije, aja të bënë më këfilë ma shumë të edhe me, me, me kuptu sakë qysh, qysh me pra ndalu. Po, që ja o përka shumë me... Mm. <laughs> qysh... Mirë, nësë ndoaj një pak të këmbjet, qëfar du të bënë një trektuar ku në djenë presionin edhe sikletin, që i ka ndon, e ka ndohë të shta humbje një pas njëshme, që shka mujtë me ndohë edhe ty apo edhe studentave tu? E, humbet e një pas njëshme është periuda ma e keqja që një traktore për jetën. Pse? Përveç humbjeve pjesës teknike që o të përbolë vetë. Mm -hmm. O shë imagino me posë dhe dikon për mikrim ton, me tonë ha që shpo të hecë fërë iksi. Me mi i pikë që i thua, një mirë bal, veç mos më, më fal, a dhe lën rahat, dhe që bjen një që asë i pike që zdo me fal, asë me kërkan iqë. Edhe humbjet e një pas njëshme, e vetë me asë gjithje që unë e thomë është me e pauzu vetën, me mujt me enal vetën, sa është shumë fështirë, me mujt gjëtëshysh me abo vetës strekt, nëse i ki pas 5 humbje rada zë, pushan një atë dy ditë, mm -hmm. mos e mos e këqyrë grafin asë tregun asë iqë, Më vetë kësaj, kur të këthejesh mas dy dite, me u këthy me e testu strategjin me bekteste. Bekteste është, se me thonë me këthy në komë rapa, me analizu dhe njëherë pse ka ndodhë që e humbje edhe me me pa vetën ku ku nga bimi. Një farforme me më këthim rapa në ko, me pa vetën ku ku nga bimi. Që kja përbësoj për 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 është që shtuja bëj unës edhe mu edhe sot ka rasit që mu më ndodhë, po tash eksperienca bënd vetën se Kër jenë fillim, do këtë shumë tragjike, tash mas një kohë nuk do këtë tragjike mi pas 4-5 umbje, se e din që që shvejnë që ato 4-5 umbje, kanë marrë dhe që ato fitore. Mm -hmm. Së so, është fundit, -fundi, është probabilitetin në Edhe nëse një strategjie kanë, dhe më tonë personat për mi 50% sakë, normal që, a, që edhe, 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 edhe pa mund shma më hukë. Mune, mujmë ja bu një pytje për shemë, në nësa të, të ndëgju dikush në këtë moment që ato pas umbje, Thom, edhe të nëherë të bëjë si lejë sfide në trajnim, thom, ha dhe kalzëm ku shot qaj që i hup 20 traktime një mas një. Nëse dikush është në gjendje me i hup 20 traktime një mas një, pa pas një fitore në mes, unë e bëjë si lejë testi, aty të lejë në ju paguj një logari, aty falas, ju financaj, ose mm -hmm. diska veç kush mundet me më, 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 më vërtetu. Se është, është shumë problematike edhe mi pas, të mund 20 humbja rresht nuk ka shansë më ndohë, se në në është Co so, pozoj është 50-50. Ti duhe 50-50, 50-50, 20 herë me shku, minus. Me shku dy herë gabim, gjasa 25%. <tot> 3 herë gabim, gjasa bo pra përgjys, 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 edhe nuk ka shantë me, me i pas një njëri 20 humbja rështë. Po, uh, Vigan, uh, cila është në sa so humbje është më normale me pas një pas një? Normale e zakonshme. Në, në që me ditë trektuar që në mirë të shumë. në tri humbje, dhejnë në 3-4, është normale, shumë normale. Në moment që ja njësë më bu 5-6, ose më arfu të shtoqë, du është ka pak me nalë vetën, jo shumë me nalë, po në moment që ka ndodhë përmi shtatë për humbje rreft, aty diçka, diçka nuk në regullë. Mm -hmm gjasa shumë e vogël mi pas 8 ose 9 humbje radhazi. Nuk pak të mpa pas një fjetore në mes. Kështu që kushtu që i ka për mi 7-8 humbje radhazi, du të me pas kujdes. Tjetra, është një problem tjetër këtu që njerës nuk e kalkulojnë, është që nëse ti ki 7 humbje humbja rrefta i ki hub 1%, atë të janë 7%, prap ki balancë mjaftushme. O njerës të rezikojnë ma shumë se sa që duhet, Edhe ka njerë që të shtatë humbje mund me rezultu në krejt balancën me dijek, se rezikojnë 10-15% për dorë, për trejt, edhe normal që aja atyre ja hup këtë motivin edhe thojnë ja pilo këtë pun, ja po pu investoj edhe njëherë për zarës. Uh -huh. si që që besoj që që ka t'jem përmi shtatë humbje, duhet me pas njerës të një kujdes me tonalni, veç pak i herës Alarmë. Si janë rejhullë që të duhet me ndryshu dhe A ka, është pak edhe në ndorë të fatit kjo punë? Fatit e lunë rolin, si me thonë, kazinoja. Ta është kazinoja, përma në një analogikë që tjeshtë. Nëse i shkonë kazinoja loja e fatit, atë e për në artë këshin hupë. Ta është të matematika mrapa që për nuk hupë edhe ata që lujnë fitohin, në më thonë edhe, edhe loja fatit edhe kazinoja është biznes në veti pra kja me statistika, me ekonomi, i me probabilitetin për shumët. E tafti kuftu që ljumë bastorë ose diçka, e din që nëse i vendos një euro për njëshin, një euro, x-in, një euro, dëshin, kur fitim s'mu i medalë, se gjithmona është një, një kalkullim mrapa me statistikë që bohët, që pa tjetër me fitu kazinoja ose bastorëja në atë kohë. Kështë që forexin, taftë që i fëmime lidhë me forex këtë piesë, Ofshë Forexi po në një farformë bazohet në spekulim, po spekulimi nëse ti e bazon në strategji, mm -hmm. atëherë ti nuk e bën lloj fati, po e bën uh, probabilitetin favor tonë. Kjo i bën një farforme nëse ti i bën 100 tregtime, ideja është ti mi fitu 60 e 40 mi hu. Ë uh, më i marr edhe shembullin tjetër me Mm -hmm. Naftaloja ma sigur të akazinës ofta ja ruleta, që e ka të kuqën edhe të zezën dhe këtë mendojnë që o 50-50 gjys-gjys, por realiteti nuk o gjys-gjys, atër shkon uh, ofta një një drite gjelbërt, një zero gjelbërt, ku e ndryshon keqit statistik. Të që përderi sot ka të bëjmë e spekulim, tregu, se shka ka me bu tregu, e ka atë elementin, nuk po të bastorës, po e ka atë elementin e spekulimeve, po duhet me bazun statistika. Një fije vogle do në rath patit kësaj, so, do më në fatit edhe mm. punës si punë, si probabilitet. Uh, keni do një këshilë që shmeru i qëtësin uh, dhe gjendjen uh, me ndvore gjatë luhatjeve të tregu gjitha ta që janë duke trektuar në Forex? Unë për veti, për fulli, unë e edhe meditimin, kështë të një prej praktikave që është një prej besej, nështë atë biznesmen me i farpike e përdorë, uh, meditimi për mendim të amë në një përzgjidhjeve më të mira, ë që nuk di më të vetë se nuk jam në atë nivel që më të 100% benefitet e meditimit, po besoj që me ndjek trajnime të ngjashme rreth meditimeve ose ë Çfarë mendoj se një prej një prej shumë lehtë mua njerëz me hi në YouTube, më thonë, si me meditu, nuk ka vdi qka kunder fejës, asë ka njerës e kujtojnë që meditimi nga ja jashtë ta fejës. Thjesht me praktiku meditimi, në ashtë një 15 minuta, mu fokusu në firmare, mu qëtsu, e, e ka një farë efektit që nuk di me përshru me fjalë. Unë e praktikoj në baza ditore, të pak në 15 minuta në ditë. Por këtë arsë e ka që si shqetë i të kanë? Në ashtë ambesej, Ama një për praktikave, jo të qafë jo veç, jo jo veç punë që të cije, po edhe edhe të bënë me marë vendime ma mirë, të bënë me reflektu ma mirë, të bënë me mësmi marë sa në të shumë personale, ka një herë në do aspekte, që të sonë, që të sonë gogja shumë, Meditimi më nëjë që një për që e rekomandoj gjithve në këtë kët aspekt, për mundi sa ma të qetë në? Falimderit shumë, Vigan, për gjitha këto informacionre që i sotët sot për trektarët në Forex. Falimderit dhe pjuve, edhe shpesë të shifemi e në tjetër. Pa tjetër, falimderit shumë. Atërme që para së të ambyllim këtë pjesë, kemi një lajmë nga familja myftari të sletë kanë hunë bërgjadit së sëtë djeshme një antarë të familjes pas një konflikti që kanë ndullur.